Osman Stafa është një nga kandidatët që do të garojnë në 20 prill për të drejtuar Selim Blu të qytetit bregdetar. Pak ditë më parë, ish kreu i degës së Partisë Demokratike Durrës në harkun kohor 2014-2016, zgjodhi rrjetet sociale për ta bërë me dije këtë vendim. Në një intervistë për Adrianet, kandidati Stafa shpjegon arsyet e kësaj vendimarrje, duke i lidhur edhe me aktualitetin politik dhe më gjërë. Në rrjetet sociale ju keni bërë një konfirmim për pjesëmarrjen dhe për kandidimin si kreu i Partisë Demokratike të Selis Blu të qytetit bregdetar, zgjedhje që pritet të zhvillohet në datën 20 prill. A ka qenë i vështirë ky vendim dhe pse e keni marrë? Së pari faleminderit për intervistën. Së dyti do të tentoj nëpërmjet këtij bashkëbisedimi të jap një mesazh të qartë për qytetarët dorsak dhe për demokratët, ku objekti i kësaj bisede është edhe situata politike brenda partisë demokratike apo kampit blu. Është vërtet një fjalë që Partia Demokratike kaloi disa momente të vështira. Momentet e vështira nuk janë momentet që kaluam me datën 6 mars, as me 8 janar, as me 18 dhe as me 11. Kjo është një akumulim i kahershëm i situatës brenda Partisë Demokratike, sepse Partia Demokratike kishte një kohë të gjatë, e cila po ju shmangte asaj që është alfa e demokracisë, vota e lirë, vota e qytetarëve apo vota demokrate. Situata brenda Partisë Demokratike në vetvete reflekton situatën reale se si është shoqëria shqiptare, sepse nuk është vetëm problemi politik i Partisë Demokratike, por i shoqërisë shqiptare në kompleks. Kjo nuk lidhet vetëm situatën brenda spektrit politik apo kampit politik, kjo lidhet pasaj me shumë aktor dhe faktor, sepse edhe vetë rajoni, situatët geopolitike kanë problemet e tyre. Kjo është një diapazon i gjërë i bashkëbisedimit, kështu që ne do të tentojmë të ngushtohemi tek këto momente. Por para se të vi tek arsye pse unë guxova mi fjalë të marr përsipër të ballafaqohem me demokratët dhe me qytetarët dorsak për të marrë një sfidë të tillë, duhet të shfaq tre gjëra të cilat e quan Partinë Demokratike në këtë lloj situate. E para, Partia Demokratike në 90-ën ka lind në një reagim i qytetarëve, i mendjeve të lira. Dhe Partia Demokratike pak nga pak filloi të largohej. E dyta, mi fjalë, momenti i dytë që ishte më kryesori, ishte sepse Partia Demokratike filloi të shmangej apo të anashkalonte votën e lirë. Dhe e treta është ajo që është më kryesore, Partia Demokratike u shkëput apo u largua nga vlerat për cilët ajo lindi. Unë kam parasysh, me qenë se jam dhe pjesëmarrës i lëvizjes studentore dhjetore të 90, kam parasysh që Partia Demokratike nga i model apo jo frym e liris u largua dhe u ngurtësua. Dhe pothuajse ekipi që drejton të Partinë Demokratike u shkëput nga baza dhe nga realiteti, nuk duhet të hyjë nëse ka patur apo jo pazare, por vendimet dhe qëndrimet e elitës e Partisë Demokratike në qendër quan që kishte një përplasje të realitetit, të asaj çfarë kërkonte baza e partisë dhe të asaj çfarë ofronte elita që drejtonte Partinë Demokratike. Kto sollën në këto momente. Pastaj vim tek zgjedhjet e 25 prillit. Për hir të vërtetës, vota e qytetarëve është gjykimi ndaj klasës politike. Politika në vetvete është një marrëdhënie, tregon që me dashje apo pa dashje, kalkulimet që bëri Zoti Basha me aleatët dhe me Partinë Demokratike dhe me figurat që ofroi para elektoratit shqiptar për t'ju kërkuar votën apo dhe kontratën për një qeverisje, dështoi. Përballë këtij dështimi, duhet marrësh një përgjegjësi, se tek e fundit fare, çfarë është politika në vetvete? Politika në vetvete është dhe moral. Ne u larguam nga morali dhe primarën vendosëm interesat. Dhe jemi në këtë lloj situate që jemi. Vim tek përgjigja e juaj drejt për drejt. Pse Osmani mori përsipër të prononcohet publikisht? Modelet e fshehta nuk kanë qenë kurrë në fjalë parimet e mi. Nuk kam qenë drejt për drejt. Sepse e shoh mi fjalë që shqiptarët dhe qytetarët kanë nevojë për më shumë transparencë. Ne akoma edhe këtë ditë mi fjalë unë shikoj mi fjalë lëvizje në tavolin me qëllime të caktuar për të ndërtuar alianca. Unë jam kundër këtyre lloj aleancave.
sepse kam parasysh rrugëtimin që bëri Partia Demokratike dhe situatën ku ndodhen për të paraprirë një ripërsëritje të kësaj situate, unë mendoj që duhet një model ndryshe. Pra jo marrveshjet poshtë tavolinës për të plotësuar orekset e dikujt apo të një linje në dorës që ka patur dërdja pushtet dhe duhet mbaj përgjësi, apo të një grupit caktuar interesash nga Tirana, të cilët duhet të kenë si një gjysmë prane Partinë Demokratike, sepse unë jo pak herë kam denoncuar mënyrën se si menaxhohet jeta publike dhe politike e qytetit Durrësit, ku Tirana në tërsi e trajton si një gjysmë plaçke për interesat caktuara. Unë jam kundër këtij modeli. Arsyet thjesht pse dola dhe u prononcova. Rrugtimi me Partinë Demokratike nuk ka filluar sot. Unë jam pjesë e Partisë Demokratike që në lindje të saj. Jam nga themeluesit e Partisë Demokratike. Dhe unë kam patur një historik dhe një marrëdhënie me Partinë Demokratike si një si ish kryetar i Partisë Demokratike në Durrës në vitet 2014-2016. Ndihem krenar për aktivitetin dhe çfarë unë kam kontribuar bashkë me bashkëpunëtorët e mi, kemi patur rezultate që akoma sot nuk janë arritur, për hir të vërtetës, janë bërë denoncime nga më të ndryshmet, qoftë në nivelin kombëtar, qoftë në nivelin lokal. Kam qenë i hapur dhe i drejtë për drejtë bashkë me qytetarët dhe me bashkëpunëtorët e mi për të mbrojtur interesat e qytetit tim, ku unë jam banor i këtij qyteti, edhe të Partisë Demokratike, ku isha kryetari i partisë saj. Ka patur disa qëndrime apo lëvizje, dhe sepse Zoti Basha ndërimin e bravave e ka filluar për herë të parë në Durrës, në tekselia e Partisë Demokratike. Unë kam parasysh në të momente kanë qenë goxhat vështira për çdo demokrat dursak, ka patur reagime të ndryshme, me shumë qetësi, durim dhe kurajo, i kam asimiluar apo i kam amortizuar ato reagime, sepse dera e Partisë Demokratike nuk ishte pronë e Osmanit, po ishte pronë e çdo demokrati dursak. Dhe një nga arsyet që unë nuk kam reaguar, kam heshtur, e kam denoncuar si akt, por nuk kam bërë asnjë veprim për të i denoncimi, është derë e çdo demokrati, edhe ja derë i takon të jetë e hapur dhe mikpritse për çdo mendje të lirë, ku për hir të vërtetës Partia Demokratike ka tentuar në kohezionin e saj t'ju afrojë demokratëve me ulje ngritjet e saj në këtë marrëdhënie qytetar dhe Partia Demokratike. Kur i thoni lëvizje nën tavolinë, çfarë keni parasysh? A mund të flasim me emra, cilët janë këto individ që bëjnë lëvizje nën tavolinë në dëm të Partisë Demokratike Durrës? Atëherë, ne kaluam fushatën e 6 marsit. Për hir të vërtetës, unë e kam shprehur dhe publikisht, ka qenë një nga fushatat më të pakuptimta për situatën që ndodheshim. Sepse brenda një familje, ne kishim dy siglat të cilët garonin ku më tepër harxhuan energji ndaj njëri tjetrit se ndaj kundërshtarit politik. Kundërshtari politik i Partisë Demokratike dhe imi personal është sekti i rilindjes. Rrethanat na imponuan, jo çdo e keqe vjen për keq, ajo që ndodhi është një histori e hidhur për Partinë Demokratike, por është edhe një mësim i jashtëzakonshëm dhe një eksperiencë e cila nuk besoj që mund ripërsëritet, dhe ja ku jemi. Dalim tek pyetja juaj drejt për drejt. Arsyeja që unë e shpreha publikisht sepse unë kam dëshirë të ndërtoj një marrëdhënie të hapur, të drejt për drejt me demokratët dhe me qytetarët dursak. Jam dhe do të jem jashtë interesave nën tavolinë. Sepse për aq kohë sa ne do të tentojmë të vendosim alianca të fsheta, sepse vota është një diçka e shejtë, vota është e lirë. Dhe kur unë thuaj të shejtë dhe të lirë, ajo është dhe një mendim i hapur. Unë nëpërmjet kurajos time kam guxuar të ballavaqohem me demokratët dhe ju them, po, unë jam Osmani. Unë jam një nga ju. Unë nuk hika kur Partia Demokratike ishte në momente të vështira. Unë qëndrova tek Partia Demokratike, me aq sa munda, me aq sa pata mundësi. Dhe ash kontributin tim, morë përsi për përgjësit. Pata kurajnë të kërkoj falje për atë çfarë nuk bëra, edhe pata kurajnë të denoncoj atë çfarë nuk bën mirë bashkëpunëtorët e mi. Ne kemi një fushat, kaluam një fushat 6 marsit, është ai rezultati, është as pak i kënaqshëm dhe i këndshëm për mu, kaluam primarat për hir të vërtetës, nuk them që ka patur përzgjedhjet më të mira brillante, sepse Partia Demokratike në një qytet si Durrësi ka intelektual dhe ka vlera qytetare pa fund, ne duhet jemi më të hapur, më të ofruar, sepse
sa më shumë të akumulohen rreth Partisë Demokratike, të lloj vlerash, aq më shumë Partia Demokratike rikthehet tek vlerat për të cilët ajo është krijuar. Dhe ne për hir të vërtetës, me fjalë, edhe sot, që jemi në procesin e riorganizimit të strukturave, megjithse ka goxha përmirësime në raport me çfarë ku ishim jemi, ne kemi patur mundësi të realizojmë shumë gjëra më të mira. Që do të thotë? Në momentin që verdikti i qytetarëve bëri një klasifikim të tillë të subjekteve politike, un kam kërkuar që subjekti politik, Partia Demokratike, un nuk kam dëshirë të them as shtëpia e lirisë, as Partia Demokratike, sepse Partia Demokratike në vetvete është shtëpia e lirisë. Sepse kur ka lindur si shtëpia e lirisë, e mendjeve të lira, e mendjeve të hapura. Duhet kishim dokumentuar dhe denoncuar çfarë ndodhi faktikisht, sepse po të shikosh pak më kujdes. Ne jemi në këtë lloj pike ku jemi. Më shumë po harxojmë energji me njëri tjetrin, apo denoncojmë atë çfarë ndodhi në realitet. Sepse ka ndodhur shumë miq bashkëpunëtorë të mi thonë që një nga arsyet që mos nuk pati një pjesëmarrje të lartë të demokratëve apo të qytetarëve në votime, ishte sepse humbja çështës besimi. Po është vërtetë. Por ka patur dhe disa elemente të tjerë që ja imponuan qytetarit këtë mosdalje. Shteti dhe pushteti, paraja dhe krimi pothuajse kanë funksionuar si një makineri e tërë për të dhunuar vullnetin dhe votën e qytetarëve. Kjo është arsye kryesore. Dhe ne duhet të ndërtojmë një skemë dhe një strategji kur ky ballafaqim të mos na ripërsëritet. Unë do të kisha dëshirë, e kam shprehur edhe mendimin dhe qëndrimin tim, ne duhet të ishim më të hapur. Jo me kampin tjetër, sepse ne jemi një familje. Partia Demokratike është një. Ajo që ndodhi u ka përcyer. Pra ishte një eksperiencë goxha e hidhur. Jemi në stadin ku jemi. Nëse ne tentojmë që para qytetarëve të rikthehemi për t'ju kërkuar votën, ne duhet të jemi më të hapur, më bashkëpunues. Partia Demokratike nuk është pronë. Partia Demokratike nuk është karrike. Partia Demokratike është frymë. Dhe për të ndërtuar një frymë, duhet i përfshijmë të gjithë elementët e ndërtimit të frymës. Edhe unë mendoj, mi fjalë, që edhe në këtë stat ku jemi, ne kemi mundësi të jemi më të hapur përballë qytetarëve, se në fund një subjekt politik për çfarë konkuron? Për të marrë pushtetin. Po për të marrë pushtetin duhet të rikthesh besimin e qytetarëve. Për të rikthyer besimin duhet të rregullosh hapin, sepse gabimet që bëm që jemi në këtë pikë, ne duhet i përmirësojmë çdo kusht për të lidhur një kontratë nesër me qytetarët për një bashkëqeverisje ndryshe. Nëse ne nuk ofrojmë një model ndryshe, ne kemi vështirë të rikthejmë besimin tek qytetarët. Sepse Shqipëria për hir të vërtetë sot po kalon një nga krizat më të thella. Është vërtet që qyteti ne ku ne jemi është goditur qoftë nga tërmeti, qoftë nga pastaj kemi pandeminë dhe tash i kemi pasur krizën e luftës. Por ajo çfarë ndodh në Shqipëri me shoqërinë shqiptare është përtej këtij realiteti. Kriza ekonomike nuk është vetëm thjesht pasojë e këtyre fenomeneve natyrore apo njerëzore. Është një krizë pasojë e një grupi të papërgjeshëm i cili menaxhon jetën politike, publike, sociale dhe ekonomike të shoqërisë shqiptare. Dhe opozita do të jetë më denoncuese. Unë jam politikan i atij modeli që unë largohem nga denoncimi nëpërmjet fjalëve. Denoncimi është argumenta. Shumë, çfarë duhet denoncuar në Durrës? Çfarë duhet denoncuar? Ne jo më pak, shumë pak metra nga këtu, para disa vitesh kemi bërë një denoncim për çfarë ka ndodhur, një investim rreth 2 miliardë lek me curilat. Unë mjaftot të kthejmë sytë dhe do shohim që ato 2 miliardë lek janë ngroposur apo kanë shkuar në përxhepat e ish pushtetarve. Një denoncim të cilën unë e kam kryer në vitin 2016. Por ne shohim që këto denoncime nuk janë ripërsëritur. Unë kam bërë disa denoncime pranë referuar organit të prokurorisë dhe unë di që kur nga Partia Demokratike Dega Durrës këto lloj denoncimesh nuk janë marrë si pika referimi, sepse ato denoncime nuk janë të Osmanit. Janë të subjektit politik ku Osmani nëpërmjet një vote ishte kryetari i saj, pra janë të Partisë Demokratike. Pra këto janë veprime të cilat Partia Demokratike edhe mund të krenohet. Ne kemi mi fjalë raste pafund, sepse jemi në prag të sezonit turistik. Ne mjaftot pyesim operatorët e turizmit, ne dim se pse kush janë marrëdhëniet e pushtetit me operatorët. Ku për hir të vërtetës konkurenca, jo që nuk stimulohet për të thithur turizmin, por përkundrazi,
Ne mbjafto të shofim investimet që janë bërë në plazh. Pra plazhi nga një nga zonat e plazhëve publike më të mira në Mesdhe, sot është kthyer në lagje banimi. Kan tentuar me disa arnime, edhe po të bëjmë një vizitë atje, do të shikojmë se si është situata reale e asaj zone turistike. Pastaj ne kemi kur kam qenë kryetari i Partisë Demokratike kam bërë denoncimin dhe ja kam referuar prokurorisë mënyrën se si u menaxhoshin mbetjet në spital. Unë jam i bindur që nuk është përmendur kurrë nga drejtuesit që e trashëguan drejtimin e Partisë Demokratike, por kemi fakte, aty ka patur prova. Qytetar dëmtuar pasoj e efekteve që kanë në mënyrë se si u menaxhoshin mbetjet. Pra, këto janë disa gjëra që ne duhet të jemi më të hapur, më kurajoz. Nëse duam të ndërtojmë një marrëdhënie apo një kontratë të re me qytetarët, nëse ne duam të bëjmë një proces formal, kjo nuk do të sjellë një fjalë ndryshimin e pritshëm jo vetëm tek Partia Demokratike, por tek shoqëria shqiptare. Ne kaluam një ne kaluam një situatë afërsisht 32 vjeçare nga ky moment. Dhe shohim që demokracia shqiptare ka patur uljengritjet e saj. Dhe unë bëj një pyetje shumë të thjeshtë. Unë jam i bindur që çdo shqiptar në vitet 90 nuk e ka menduar kurrë që tranzicioni shqiptar do të ishte, si them, një kohezion pafund. Dhe arsyeja që ne jemi është sepse ne s'kemi guxuar. Ndaj unë themi fjalë që ne të gjithë bashkë kemi mundësi të bëjmë diçka ndryshe, t'i ofrojmë demokratëve dhe qytetarëve diçka ndryshe, më të hapur, më të drejtë për drejtë, ku morali të jetë një nga parimet kryesore, ku ligji të jetë ajo që të jetë rregullatori i jetës sonë publike dhe ekonomike dhe politike, ku besimi absolutisht, pra janë disa kolona që e mbajnë shoqërinë. Ne jemi larguar nga ato lloj kolonash dhe i nxjerrim në treg kur kemi nevojë për votë. Ky nuk është modeli. Ju thatë që Partia Demokratike është një. Ndërkohë, mbledhjet, takimet, zgjedhjet e strukturave të Komisionit të Rritjes po zhvillohen në selin blu të qytetit Bregdetar. Pse? Po kjo është një konstatim i drejtë dhe e bëra jashtëzakonisht mirë që e këtë temë. Unë nuk kam dëshirë të themi fjalë që përgjegjësia kryesore është e atyre që menaxhojnë apo komisioni i rithemelimit në Durrës. Të dy pjesësat kanë pjesë të përgjegjësisë. Unë shumicisht ju kam ofruar disa mendime të drejtë për drejta. Dhe çfarë kam thënë? Ne erdhëm tek data 6. Vota qytetarëve dha përgjegjësitë reale. Të ndëshkuar janë qytetarët dhe demokratët për hir të vërtetës. Në moment që kaloi vota data 6, ne duhet ishim më kurajoz. Edhe këtu dalim tek pasaj tek morali dhe përgjegjësia e politikanit. Vota nuk kishte pse të lënte pasoja për datën pra vota me datën 6 për datën 7, 8 dhe në VMC për një arsye. Në moment ne duhet kishim kaluar përtej asaj. Pra, njeriu reflekton, bën një analizë me veten dhe merr përsipër një përgjegjësi. Duke bërë analizën, duke marrë përsipër përgjegjësinë, ne themi, ej, stop. Të gjithë bashkë kemi përgjegjësi tona. Por personat që janë më të dëmtuar dhe s'kan përgjegjësi fare janë demokratët dhe qytetarët e thjeshtë. Pjesë e përgjegjësisë janë Basha, Berisha dhe të gjithë me radhë. Edhe vim pasaj në Durrës, qoftë Luani, qoftë Oerti, qoftë Igdi, qoftë Osmani, qoftë Muka edhe të tjerë. Dhe ulen 5 burra në tavolin, 6 apo 7, boshim një takim të përbashkët, se s'kishim nevoj, nuk kishim nevoj, sepse duham të ngrejmë konfliktin për mu prezentuar si faktor. Jo, kjo faktikisht në bazë nuk është një situatë tjilë. Është thjesht e disa individëve të cilët duam ta mbajnë luftën të hapur për me qenë pjesë e kompromise. Unë jam totalisht kundra. Partia Demokratike ka selin tek Partia Demokratike, u mlidh e kryesia e Partisë Demokratike, u mlidhën gjithë aktorët dhe faktorët, antarët e Këshillit Kombëtar, deputetët, dhe boshim një pakt gentlemanësh dhe filloshim procesin e riorganizimit. Nuk e filloni ju një proces të tillë, pra një ftesë për të bërë këtë tryezën që thatë. Unë kam negociuar, por në pikën ku jemi, po thuj se ky hap është tek kaluar. Aty ku unë kam menaxhuar pra në Sukth, në Manz dhe në Ishëm, ku po menaxhoj procesin e riorganizimit, jam ulur me çdo aktor dhe faktor. I kam bërë gjithë përfshirës, por në fund fare ka përcaktuar dhe ka vendosur vota e lirë e demokratëve. Dhe
sinqerisht, shumë jo krenar, se s'ka asgjë për të qenë krenar në këtë lloj procesi, kjo është pjesë e përgjegjësisë, po ndjehem goxha I lehtësuar përballë asaj që kaluam dhe mësimin që morëm me datën 6. Megjithatë, ka dhe një diçka tjetër. Partia Demokratike nuk është një parti e mbyllur. Pavarësisht nga dyert e blinduara, pavarësisht nga bravat e mbyllura, është një pjesë e historisë ku për hir të vërtetë gjithë duhet ulim pak kokën. Pjesë e përgjegjësisë, Partia Demokratike do të jetë në një proces riorganizimi. Partia Demokratike nuk përfaqësohet nga individ. Partia Demokratike përfaqësohet nga qytetarët. Unë jam I bindur që kushdo të jetë nesër kryetari I Partisë Demokratike do ta rishoft me shumë përgjegjësi, do të hapi Partinë Demokratike tek intelektualët dhe tek qytetarët, sepse gjatë këtij rrugëtimi që unë gjatë këtyre viteve kam takuar pafund miq dhe bashkëpunëtor, intelektual, doktor, profesor, të cilët janë të gatshëm për të bërë pjesë e përgjegjësisë. Por ka dy momente në këtë pikë që po diskutojmë. Por të bërë pjesë e përgjegjësisë duhet të marrësh pjesë. Është një nga parimet e demokracisë. Ne jemi shoqëri ballkanase. Duke qenë shoqëri ballkanase, duam ose s'duam ne, dashurohemi shumë pas miteve. Unë për hir të vërtetës e kam patur të vështirë ta konceptoj që pas 32 vjetësh që akop do të rifus të në loj doktor Berisha. Sepse unë jam për rotacionet politike, dhe të pushtetit dhe të figurave politike. Por, këtu do të jemi edhe të qartë në përcaktimin e kësaj çfarë themi. Nëse Zoti Basha do të kishe shkëlqyer në punët e tij, doktor Berisha do ishte pjesë e historisë, për të cilën ai vetë me shumë koshiencë mori një vendim 2013-ën dhe u ndërhoq pasi mori përsipër përgjegjësinë e humbjes në 2013-ën. Dështimi I Zotit Basha solli që demokratët dhe qytetarët e thjesht, pjesa gri, të rikërkonin në skem doktor Berishën referuar cilësive dhe karakteristikave, mënyrë të menaxhimit të marrëdhënies dhe mënyrë të bërjes politik, sepse lideri në vetvete është një intelektual I një kalibri të lartë, ka vizion, ndërton një frym, din të respektojë bashkëpunëtorët e tjerë e tjerë. Cilësitë të cilët Zoti Basha gjatë këtyre 9 viteve nuk I reflektoi. Dhe ja ku jemi në këtë lloj pike ku demokratët dhe shqiptarët në mas kërkuan doktor Berishën. Dhe ndërtimi I saj foltore rizgjoi demokratët dhe për hir të vërtetës kanë një të vërtetë e cila është vështirë të mohohet, e cila pohohet dhe nga kundërshtarët që doktor Berisha ka rikthyer frymën e fitores tek Partia Demokratike. Se si do të vazhdoj këtë cikël, a do të jetë I përkryer, jam I sigurt që jo, sepse e përkryer është vështirë të ekzistojë, por me mendjet që po afrohen, me mundësitë që po krijohen dhe rikthimi I votës së lirë të demokratëve, jam I bindur që Partia Demokratike jo vetëm do jetë e hapur, por do jetë një frymëzim dhe pjesë e përgjegjësisë për të ndaluar sektin e rilindjes për këtë situatë reale ku ne ndodhemi, ku pjesa dërmuese e shqiptarëve, intelektualet, pra elita intelektuale, rinia dhe zanaçit, pothuajse janë larguar në masë. Ne jemi në Durrës. Shqipëria, me fjalë, është e ka falë Zoti, pra është një bekim nga Perëndia dhe është një dënim nga politika. Ne akoma nuk bëmë një analizë si mund t'i paraprim kohës që po na ofrohet. Ne s'po mendojmë fare as për të sotën, as për të nesërën. Ne thjesht jemi nënshtruar përballë këtij regjimi, edhe thjesht si them, reagojmë o në dhëmb, o në zë, ose kur kalo polici fillojmë juaj me guar. Demokracia është në përballje. Dhe me këtë regjim, për mua me çdo kush përballja është një domosdoshmëri. Ne nuk ndërtojmë politika as afat mesme, as afat gjata. Ne nuk ndërtojmë politika për t'i paraprirë asaj çfarë do të ndodhë. Në qofë se ju kujtohet, para 2 vjetës kemi patur një intervistë bashkë. Dhe kam thonë që situata geopolitike do të prodhoj probleme ku Shqipëria është e papregatitur për t'i përballuar situatat. Dhe ja ku jemi. Në çdo plan, qofë në planin ekonomik, qofë në planin politik, qofë në planin strategjik, Shqipëria është e papregatitur. Falë Zotit për të geopolitikës antare e NATO-s, sepse për hir të vërtetës Shqipëria dhe komi shqiptar do të kishte vërtet probleme të ekzistencës së saj.
Por kjo do thot një fjalë që klasa politike duhet të filloj të ndërtoj urgentisht plane afat mesme, jo vetëm brënda teritorit të Shqipëris, por me një rakordim dhe një koordinim të studiuar, duke thirrur elitën politike dhe intelektuale të shqiptarve për kombin shqiptar, për të ndërtuar aliancat për sot dhe nesër. U desh një konflikt Rusi-Ukrainë që NATO-ja dhe Europa të rishifte pozicionin e saj ku rreziku i demokracive është evident dhe ja ku jemi sot. Ju në vizuat një fakt që ka nevojë gjithmonë për rotacion politik. Ndërkohë, nëse ne referohemi aktualitetit në Durrës, emrat që janë propozuar nga ndarësia janë të riciklushëm, pra janë të njëjtët individ që le të themi kemi parë në skenën politike gjatë gjithë viteve të fundit. A nuk ka në Durrës figura të reja apo është domosdoshme që të jetë një figurë konsoliduar në kushtet që ndodhet Partia Demokratike aktualisht? Përgjigja mund të jepet në shumë drejtime. Janë, pra, ne do t'i përshtatemi edhe realitetit. Mënyrë se si u menaxhua edhe politike Partisë Demokratike për hir të vërtetës bëri që shumë intelektual dhe qytetar ta shikonin me skepticizëm këtë lloj marrëdhënie. Sepse pjesëmarrja në politikë në radhë parë është vullnetare. Është bindje, por duhet marrësh dhe përgjegjësi. Por nëse do të tentosh të marrësh përgjegjësi, duhet bësh pjesë e procesit. Ndaj unë kur kam biseduar me miqtë e mi, qoftë intelektual, të shoqërisë civile, profesor, apo dhe doktor të fushave të ndryshme, apo doktor të sistemit të mjekësisë, sepse ato shprehin dëshirën, por nuk mjafton vetëm të shprehësh dëshirën, por duhet edhe të bësh pjesë. Ky ishte një moment i bukur për të bërë pjesë. Unë jam i bindur që, sepse procesi po vazhdon, do të futen skem dhe shumë aktor dhe faktor me vlera intelektuale, profesionale dhe qytetare, për të bërë pjesë e kësaj gare. Ndaj dhe procesi i pjesëmarrjes është dhe domosdoshmëri, sepse për të bërë pjesë duhet marrësh pjesë. Nëse s'merr pjesë është e vështirë. Ne jemi në këtë lloj pike, në qoftë se intelektualet nuk marrin përsipër, si themon ty, të konsumojnë shumë kohë nga koha e tyre, për të bërë pjesë e jetës politike dhe shoqërore të qytetit, është e vështirë. Sepse importimi jep edhe pasoja e mospasjes së përgjegjësisë. Shiko sot ku është baza e Partisë Socialiste me udhëheqjen e Partisë Socialiste. Pavarësisht se pjesa dërmuese e atyre që sot janë rifutur në jetën politike që menaxhojnë, pra pjesa dërmuese e qeverisë, janë me lidhje të mirëfillta të ish komitetit qendror të partisë. Më kupto? Por baza është pothuajse e shkputur. Kjo që ndodhi Partisë Demokratike, shumë shpejt do të ndodhë Partisë Socialiste. Sepse elita politike dhe drejtuese është shkputur nga baza, janë shkputur nga qytetarët. Dhe kjo do sjell pasaj edhe një përplasje. Shiko pak sot shoqërinë shqiptare. Niveli i varfërisë është i frikshëm. Ne kemi një shtresëzim, ku shtresa mesme pothuajse sot është vështirë ta dallosh. Është në limitet e mbijetesës. Dhe çfarë kemi? Kemi një grup të caktuar njerëzish, një numër shumë i pakët, që jo vetëm që kanë akumuluar, por kanë pjesë ndërmuese të pasurisë dhe pjesë ndërmuese të qytetarëve janë në nivelet e minimumit jetik të ekzistencës. Kjo do të sjellë një përplasje. Unë uroj që kjo përplasje të jetë sa më butë dhe klasa politike të marrë përgjegjësitë e saj për të bërë, si them, një risistemim të grupeve shoqërore. Aty ku nuk ekziston klasa e mesme, shoqëria do të shkojë me çdo kusht drejt një përplasje. Sepse të pasur do tentojnë me çdo kusht të mbajnë pushtetin dhe po të shofësh aliancën që ka sot Zoti Rama me klasën e pasur, sepse aty ku ka korrupsion, ka dhe krim. Krimi pastaj përdoret për të mbrojtur korrupsionin. Këta janë efekte zinxhir që shoqërit në tranzicion i përdorin. Kurse këtu tek ne, jo që po i përdorin, po i kanë keq përdor në nivele të frikshme. Ndaj jemi në këtë situatë ku jemi. Ju jeni vetmi që keni konfirmuar pjesëmarrjen në garë për kreun e Partisë Demokratike Durrës. Nga në tjetër, sa të besueshëm shikoni procesin, për sa kohë nuk ju mungojnë rezervat për ato që u quajtëm dhe bisedime në tavolinë? Kam një të vërtet një fjallë që unë, thash një fjallë që unë, mardhënët e mija, unë këshu i kam ndërtuar me demokratët dhe me qytetarët.
i hapur dhe i drejt për drejt, sepse mendoj që Partisë Demokratike kjo i mungon ose i ka munguar goxha. Jam i bindur që këto ditë do dalin dhe emra të tjerë, jam i bindur që do dalin emra potencial, do të më përqenj një garë sa më e fort, sa më shumë të ballafaqohen vlerat, aq më mirë do të jetë për demokratët. E kam parë me pak shqetësim për hir vërtetës heshtjen e tyre. Kam qenë dhe kritik ndaj miqve të mi, sepse nesë do të kemi në garë, por pas nesë do të kemi miq, do të kemi bashkëpunëtor, sepse unë dua që shpeshherë dëgjoj një fjalë që të dashkojmë nëpërmjet kompromise. Jo, unë s'jam për kompromise. Unë dua një betejë. Një betejë, sepse dua, pra, shkundja e bazës partisë, shkundja e vlerave intelektuale të qytetare, qo brenda partisë, qo brenda qytetit, sepse është një nga evenimentet më të rëndësishme të jetës politike dhe publike të qytetit, pra zgjedhjet e një kryetari të Partisë Demokratike. Unë dua që të shkunden, sepse duke u shkundur, duke patur një konkurrencë sa më të fortë, nxjerrim në pa vlerat intelektuale, qytetare. Dhe kjo zgjon dhe reagimin, qoftë demokratët, qoftë shoqërisë. Nëse shkojmë në këtë proces gjysmë të fjetur, dhe produkti do të jetë gjysmë i fjetur. Unë jam kundër këtij modeli. Sepse nëpërmjet garës shpalosen vlerat. Nëpërmjet shpalosjes së vlerave dalin dhe resurse dhe burime të reja intelektuale. Ka djemë dhe vajza në Durrës janë të mrekullueshëm. Por mënyrës si menaxhohen disa marrëdhënie publike dhe politike në të jetat e partive, ka quar me fjalë që shumë intelektual, djemë dhe vajza, të jenë skeptik. Dhe thonë, ej, janë po këto. Jo, unë jam kundër këtij modeli. Unë jam pjesë e asaj që kam dëshirë që vezë me e thyër. Ajo vezë që nuk prodhon largoje. Unë nuk kam frikë nga betejë. Sepse betejë do të sjellë prodhim, do të sjellë energji të reja. Ne kemi nevojë për këtë lloj energjish. Ne kemi nevojë jo për aleanca. Unë aleancën e kam me qytetarët dhe me demokratët. Është shumë e thjeshtë. Unë nuk bëj aleancë me asnjë nga këto që do jenë nesër në garë. Pastaj sa do jenë bashkëpunëtorë tyre. Sepse kanë të vërtetë, të cilët duhet të ndajmë ju dhe me miqtimi demokratët dhe me qytetarët. Kur u bëra pjesë e garës për 6 marsin, përballë, unë kisha thonë miqtimi, që i kam patur konkurent për garën e Partisë Demokratike, që ju ofrova bashkëpunimin, por në moment caktuar u përdorën për të ndryshuar bravën. Unë dole për te i këti akti, pra dhash një mesazh, e shkuar është e shkuar, ajde ndërtojmë të sotmen dhe projektojmë të nesëmen. Dhe unë këshu kam dëshirë të ndërtojmë marrëdhëniet. Nuk kam frikë nga konkurenca, as nga gara, sepse demokratët e duan një konkurencë, e duan një garë. Unë duhet të zgjoj demokratët. Sa më shumë të zgjojnë demokratët, do të ketë aq më shumë pjesëmarrje. Unë duhet që edhe tek demokrati i fundit të bëhet aktiv, ta shqetësoj situata, të bëhet reagues. Osman, nuk je për këtë punë, largohu. Sepse, më falë, nuk është, PD-ja nuk është pranë, është vlerë, është një akumulim, një bashkim vlerash. Unë këtë duhet të përdoj në përmjet kësaj gare. Ndaj dhe, si temë të ty, gudzova, ta shpalosë projektin tim. Në mërë dhe keqë, ose adhë, akoma më vazhdoj të me vijë keqë, sepse shumë miqtë mi nuk po e shpalosin, por ndërtojnë aliancën në tavolinë. Tashi, unë do të respektoj paktin e garës. Dhe pakti garës se, është falë, unë bashkëbisedimin e kam ju me demokratët. Demokratët janë bërë goxha pjesëmarrës në këtë garë për jetë vërtetës, e din fare mirë. Dhe shpeshherë në tavolina, në takime, unë vazhdoj takimet me çdo demokrat, dhe këto që janë garë, apo që mund të jenë garë, unë i kam miq, bashkëbisedoj me ta, ju a kam kërkuar, mi themi, futën një garë. Të zgjop, sepse unë duhet të futëm një garë, sa më ashpër tjetë gara, e ashpër në kuptimin e mirë të fjales, duke shpalosur ide dhe vlera. Unë duhet të shpalos programin e Partisë Demokratike, unë duhet të shpalos kush është programi im për reorganizimin e Partisë Demokratike. Unë kisha një ide me fjalë që të bëshëm jo një foltore, se foltori është pra e prodhoi doktori dhe u kthyp në pronë e demokratëve dhe qytetarëve, po desha të prodhoi një debat publik brenda kësaj gare në Durrës. Por unë nuk punë do të prodhoi një monolog me demokratët dhe me qytetarët. Po desha të prodhoi një debat publik në një ke pallati kulturës, një bashkëbisedim me demokratët ku 1 2 3 4 5 konkurrent, djem, vajza, intelektual, qytetar, ish kryetar, ish deputet, të shpalosim platformën para qytetit dhe demokratëve.
ku secili të prezantonte e kush do të jenë marrëdhëniet e mia sot me Partinë Demokratike dhe me qytetarët. Kush do të jenë, pra kush do të jetë përgjegjësia ime? Çfarë nuk kupton pasja e moralit në politikë? Unë nuk kam në turp të themi fjalë, ej, unë jam politikan që kam moral, e deklaroj. Dhe politika shqiptare në përgjithësi nuk ka moral. Unë duhet të rikthej moralin politikës shqiptare. Unë kur humba garën, zoti Dako, me zonjën Duma, unë i kam kërkuar dorëheqjen kryetarit Partisë Demokratike, a nise koha ime si kryetari partisë, ishte jo më shumë, më pak se një vit. Por përsëri mora përsipër përgjegjësitë e mia, pse politika është moral. Në ke dëshirë të jesh i suksesshëm, apo në e ke qëllim në vetvete politikën, a nëse politikën, apo një karrige e ke në qëllim vetë për interesa, atëherë do thot një fjalë që bëj si kur kërkova ndjes, edhe vazhdojmë po të njëtë në rrugë me gropa. Dhe së fundmi, nëse ju rezultoni fitues i kësaj gare, pra zgjidheni kreu i Partisë Demokratike Durrës. Si ta zgjidhni çështjen e të ashtu quajturës Brav? Pra do të shkoni ju në Selim Blu të qytetit bregdetar, do t'i thoni Luan Osit që duhet të largohet, si do funksionojë kjo pjesë? Atëherë. Kjo është procesi, kjo është akti i fundit që unë kam çuar në mendje. Gjatë gjithë kësaj kohe apo gjatë gjithë këtij rrugëtimit tim i fjalë pas shpalljes së kandidatuar si kryetari për kryetari i Partisë Demokratike, kam biseduar me demokratët. Kur unë them demokratë, kam parasysh çdo lloj demokrati, nga Luani tek Osmani. Është shqetësimi i fundit që demokratëve. Shqetësimi i fundit sepse është një proces ku e mbylli vota dhe vendimi i gjykatës. Demokratët do të rikthehen shumë të fuqishëm saç ishin, sepse janë zgjuar demokratët, janë zgjuar qytetarët. Dhe nëse ne duam të rikthejmë shpresën e tek qytetarët, ne duhet të marrim përgjegjësi duke parë demokratët dhe qytetarët në sy. Nuk është turp thua zgabuam, sepse të gjithë bashkë zgabuam. Zoti bashkë është përgjegjësi kryesor, sepse dorëzimi i mandateve të deputetëve në kuptimin klasik të fjalës është atentat ndaj demokracisë. Bojkotimi i zgjedhjeve absolutisht është atentat ndaj demokracisë. Blin pastaj shtrot me të dalim sepse më dhem pra realisht më dhem shpirti ku kujtoj blindimin e dyrëve kur më ishin pra do të kishim parashikuar që do të kishim një agresion rus. Por ato dyrë është turp. Të gjithë kemi drejt pa patur frikë nëse duam të ndryshojmë. Ti kërkojmë ndjes demokratëve, se cili për pjesën e ti dhe qytetarëve. Sepse ne duhet të dalim për ti asaj demokratë dhe ne po flasim për fatet e qytetit tonë. Ne duhet të kemi një model ndryshe. Partia Demokratike apo opozita, çfarë është në vetvete? Pra është oponenca drejt për drejt e pushtetit, ato çfarë gabon pushteti. Pushteti këtu ka bërë aq shumë gabime, sa që nuk di ku t'ja nisësh dhe ku t'ja betisësh. Dhe këto pa të nëzgjedh një zgjidhje shumë interesante, vetëm duke denoncuar në përmjet fjales dhe aspakt në për fakteve. Opozitë duhet t'jetë frymëzim për qytetarët, duhet t'jetë shpresë për qytetarët. Duhet t'jetë jo vetëm denoncim, por dhe reagim. Sepse vetë kjo lëshë shoqërie mënyrë si është ndërtuar pushteti politik dhe ekonomik në Shqipëri, pa një denoncim dhe reagim të fort, kurajos, me u përballë në kuptimin klasik të fjalës me u përballë, është vështirë të ndalohet apo të parandalohet. Unë bëj një analizë shpeshherë se si do të shkoj ky pushtet. Ky pushtet i ka ditët të numëruar nëse opozita riorganizohet. Këtu nuk është problemi me thomi fjalë që përgjegjësinë ka Osmani apo Luani. Këtu jemi të gjithë bashkë pjesë të përgjegjësisë. Unë kam qenë kundra shprehjes së famshme bashkëfajtor dhe vujtës. Unë s'kam qenë bashkëfajtor. Dhe aktualisht nuk jam bashkëfajtor për çfarë ka ndodhur, sepse kam reaguar dhe ndaj zotit Basha dhe ndaj këtij pushteti. Por unë përsëri kam kurajën kur dua të marr një përgjegjësi para demokratëve dhe qytetarëve, them, ej, mitimi. Dhe unë që nuk reagova më shumë saç duhej, ju kërkoj ndjes. Kjo është morali i politikës. Dhe kjo është ajo çfarë unë kam dëshirë t'ju them, miqve, bashkëpunëtorëve, qytetarëve dhe demokratëve të mi, të cilët do të më besojnë mua. Miq, të gjithë bashkë ne mundemi me ja dal. Sepse Partia Demokratike ka lindur për me ja dal. Partia Demokratike solli ndryshimin dhe ne mundemi ta parandalojmë këtë lloj situate dhe të rikthejmë besimin e shqiptarëve. Këtu nuk është çështje me kthyer vetëm besimin e demokratëve. Demokratët janë një pjesë. Këtu është çështje është me marr përgjegjësi, me rikthyer besimin tek shqiptarët dhe ne mundemi.
Unë bashkë me demokratët mundem, bashkë me qytetarët e mi mundem. Faleminderit. Faleminderit juve.